Organizata e Kombeve të Bashkuara për Ushqim dhe Bujqësim FAO ka njoftuar se indeksi i çmimeve të ushqimeve është rritur me 1.1% në mars krahasuar me shkurtin. Rritje kjo për herë të parë pas një tendencë rënëse 7-mujore. Sipas njoftimit për shtyp të kësaj organizate, rritja e çmimeve të ushqimeve u shkaktua kryesisht nga vajrat bimore, produktet e qumshit dhe mishi. Sipas FAO-s, edhe indeksi i vajit vegetal u rrit me 8% në muajin mars, rritje kjo që vijon nga muaj në muaj. Indeksi i çmimeve të mishit u rrit gjithashtu me 1.7%, rritje e dytë mujore radhazi. Ndërsa qumshti në rritjen e indeksit të tij 6-mujor radhazi shënon një rritje prej 2.9% nga shkurti në mars. Megjithatë, indeksi sipas FAO-s ka shënuar një rënje vjetore prej 7.7% në muajin që lan pas, pavarësisht rritjes së përgjithshme mujore. Rritja e çmimeve të ushqimeve nisi që nga fillimi i pandemisë së COVID-19 dhe më pas u përkeqësua edhe më tej nga lufta e Rusisë në Ukrainë.